Opinionisti Bekim Thaçi ka shprehur mendimin e tij rreth çështjes së qeverisjes, ku ka prononcuar se Kosova si asnjëherë më parë ka nevojë për një institut shtetëror e që ngërthen njerëz të zgjedhur, profesionist dhe të pandikuar politikisht, të cilët do të punonin dhe ndihmonin qeverinë dhe shtetin në përgjithësi. Sipas tij, kjo gjë mund të arrihet me plane dhe platforma afatgjate të tipit ku kemi qenë, ku jemi dhe ku dëshirojmë të arrijmë, se cilat janë prioritetet nacionale për Kosovën dhe me çka do të merre një institut i tillë shtetëror që do të shpije në një të ardhme të ndritur, Thaçi ka potencuar tri fusha të rëndësishme. Ne mendojmë se Kosova duhet ta ketë një institut shtetëror për ulumtime dhe strategji që do ta bëjnë të ardhmen e Kosovës më të ndritur. Në këtë aspekt strategjia duhet më shumë të fokusohet në ekonomi, në siguri, si dhe në arsim. Po mos të shkohet vetëm me kopje të plan programeve, po të ulumtohen strategji që përshtaten me popullin dhe me kulturën tonë më tepër. Do të që në përshtatën rrethanave tona gjeopolitike në Kosovë. Ai ndër të tjera shteksoi se ekonomia, siguria dhe arsimi përbëjnë bazën themeltare të çfarëdo planifikimi dhe këtu duhet të përqendrohen projektet dhe çfarëdo hulumtimi dhe strategji me të cilën do merre një institut i tillë, duke cilësuar se Kosova duhet bërë ndryshime në këto fusha. Aspektin e sigurisht që ushtria, themelimi i ushtrisë do të jetë si pikë e parë. Mandej, do më thonë, angazhimi në strukturat e NATO-s, themelimi ushtrisë është si pikë e parë, do të që do vi, mandej investimet në teknikë ushtarake, në pajisje, në logistikë, mandej në oficerët. Duhet të kemi pra një strategji, institutit do të merë i mu me këtë, do më thonë, ta ketë një strategji afatgjate, do më thonë, 20 vjeqare ose 30 vjeqare, që do të angazhon të gjithë strukturën arsimin dhe Kosovë në këtë drejtim. Në aspektin ekonomik, besoj që duhet fokusohemi më tepër ka trendet e zhvillimit ekonomik në botë, dhe andej ka shkojnë ato dhe të sigurohemi që ne jemi në rrugë të duhur. Thaçi gjithashtu ka theksuar se një institut i tillë është dashur të formohet që nga pavarësia e Kosovës, mirëpo ka shtuar se edhe tashë tutje me realizimin e këtij projekti në një periudhë kohore 5 vjeçare do të mund të shihen rezultatet e këtij instituti, atëherë Kosova do të jetë një shtet kredibil me të gjitha parametrat e një vendi stabil dhe demokratik.